Është sa rrethi i Lezhës. Një punonjës policie, çfarë do t'i bojnë të nësaj gjënë? Është me i metë në qafë, nëse do në me bisedu të manë si rëpë shpije. Në emën të asaj zonë atje, edhe administratori Rajati për para ku ka administrator, edhe kjo që është tani, e kemi bisedu ka herë, nëse është e mujtun, në që këtë kërkesë atje, do të shërbejnë gjithë kuj për krimenin. Jena të pa mbulu. Po është, tani se e di se dini ju, se e normal, po kishte me kanë e nevojshme edhe kishte me shërby më mirë atij venit. A di pse? Se unë po flas sikur me kanë i veshur. Do që me kanë, më falë, në pozicion tonë. Qa do me bo policia tonë zonës krimenit? Me kanë poste aty, se në fund fundit frika e rrugë Edhe punësohen do djem të ri, sa i kënë poste të tjerë. Po, ka vetëm të mira. Se po tjetaj aty frika në krimen dhe të ishte.